Hello, hajde bëjna pak laf. Që ky vetë diqysh e ka nisë shumë budallske, diqysh ka nejtë do sene mirë, do sene keq, whatever, s'po ma nin. Këtë vit ku mendu me i bo do ndryshime të vetja pak, edhe ku mendu me udhtu ma shumë, se vitin e kalum, u ka një farë viti goxha interesant, edhe kum punu goxha shumë, edhe kum arrit me rujt para. Po diqysh knej kom qef me qil edhe një biznes. Amo biznesin s'jau kallzoj çfarë ka me qil, veç ka me kon diçka me qika. Knej bu kam qef me bo shumë pushime, se diqysh e meritojna bre. Merit një jetë e kena kur të menani, pse mos mu knaq, pse mos me shiju, pse mos me dal, me njerëz që i doni, mu knaq. Diqysh, unë nuk jam njeri dramav. Pritoj shumë, i urrej dramat, pritoj mu përla. Definitivisht, një sen dije. Në që se ti menon që kemi anis mu përla me mu, 2 orë rafsh, harraje. Me mu mas largti, 5 minuta. Mas 5 minuta, si të shoh që si e kanalësh, unë ja vishti lasin, ja sti qeli 2 javë dit. A 3 java, një muja. E di njerëzit që më kanë shoshni që jam shumë e poshtë për qëtë sen. Unë për shembull, tjetra shansa dyta njët ju japi veç njerëzve që ose s'un kanë bo diçka shumë të madhe. Për shembull, për njerëzit që janë prish të kalumen, edhe veç që na prish kot pa lidhje, unë e prap kam me pas respekt për qatë njeri, kam me përshëndet, më i me dalë një kafe me pija, dhe nuk më pengon diçka. A për njerëzit që janë prish me të keq, ata njerëz nuk ti llogariti mo. A dhe janë kështu, sikur mos me ekzistu mo në jetën tem hiq, jam tepër e poshtër. Amo, knej është mirë me konë e poshtër, sepse njerëz ta marrin për dobësi. Edhe dobësit ti përdorin tani. Po. Edhe tjetra, vitin e kalun kum hek shumë njerëz pjete. Gjatë që është shumë mirë. Amo, për shembull, më mungojnë do persona caktum, që për shembull kena pas keq kuptime, edhe nuk u kam faj jem. Po prap, ata mbesin atje. Po nejse se ku kesh të dal. Jam të menu me ba liposuction. Arsyeja pse? Arsyeja është që pjesën e barkut nuk muj me ushtru, se bash atë pjesën e fundit unë i kam vidat në shpinë, edhe është gati thuj se e palëvishme që ajo pjesë që s'muj me, a din mu qu kështu, a din shumë ato ushtrime të barkut, dhe. Edhe kom menu me ba liposuction. Edhe është liposuction pa premje, po me ato bira që bo, që jena i seni për me shkri dhjamin mrena, për me hek dhjamin. Edhe e kum vetë edhe doktorin e shpinës, i kom thonë a diçka rrezik, ma se edhe pak i bëj një vjet prej që më operu. Ka thonë nuk është kurgjo problem, s'ka të bëj ajo me shpinë. Edhe jam të menu me ba të spitali amerikan. Kum vetë plot njerëz që kanë bo liposuction edhe mas vitev, kam edhe në familje që kanë bo, edhe janë dalë tepër të kënaqur. Edhe pse mos me bo një ndryshim të vetja kur nuk jam të ni rehat, për shembull. Edhe pse do të me dosh vetën që çdo që je, ama pse kur të mënesh me bo diçka, mos me bo. Edhe kjo nuk është diçka që jetu shtin trup tonin për me dëmtu shëndetin tënd, po jetu hek diçka pi trupit tënd, qysh është dhjame, çka po lyp ai në trup temin. Unë për shembull nuk jam kanë e trash kurr. Nejse, para 3 vjetë kom shtu pesh, i kom pas 70 kila. Edhe që ato 70 kila që i kom pas, që ata tula më kanë me qëto edhe qëto. Po nejse se në qoftë se e bëj liposuction kam e bo veç te pjesa e barkit, edhe te krah qëto. Knej dur të komt si preki, komt i kam perfekt, mua, luli kam. Edhe këtë pjesën e kam tepër mirë, nuk menoj. Ndryshimin tjetër që du me bo këtë vet, du me bo ma shumë skincare për fytyrë. Kam u kujdes ma shumë për flokë, dhe se jam të i bo të tretman edhe këshëne sa flokët healthy kam. O zot. Edhe shumë shpejt kam i kallzu dhe për flokët që jam të bu që mu kanë kthjell flokët. Edhe pse normal vyn edhe një 4-5 seanca, edhe unë i kom thonë që deri të bëhen 5-6 seanca, unë nuk më ju tregu juve, deri të shoh rezultatin tamam, ama unë rezultatin e kom bo me 2 seanca që i kom bo. Nejse. Tjetër, thajt i kom lanë me m'pushu, sepse i kom shkatru, nashta deri në shkurt nuk i bëj, gjo që është shumë e mirë. Qërpekt i kom hek, i kom lanë qërpekt prap të mit. Tjetër që du me bo, du me ushtru fitness prap, në qofë se bëj liposuction mbrana qësaj jave, po besoj. Tani masit këfilla mas një muje, në i sen, dy m'ja nisi me ushtru fitness prap, me rregull. Gjumin e kom ndreq, ja kom nis po flej herët, po çuna herët. Edhe rrithen, po du me pas sa ma të ngusht, veç me qata njerëz që rri, veç me qata me nejt, jo me zgjënu mo. Normal me pas shoqni, me dalë me pi kafe për punë, ato janë tjera sene. Edhe po du veç me kanë e lumtur, po du, nuk po du drama në jetën tem. Kush do që keni drama, please, ju lutna me qëtë video, largo më një pjete, se nuk po du drama, nuk po du hiq. Edhe po du me gjithë dashurin e jetës. 24 vjetë i puna, ku do që je, hajde, kam nevoj për ty, je vanu pak si shumë. Ama jo, jo, se unë e kom qafë si të gjithë djallin, mrena një vjete, mo martu, mu feju, mu martu. Nëse me zgat ma shumë aty, 2 vjetë dejt njoftohesh, s'ka 2 vjetë mu njoftu, një vjetë boll është. Edhe me jam as një vjetë me bo bebin. Ama në që se unë e bëj liposuction shtash dhe me mi shtatë tani, hell no. Hell no. Unë e bëj që ato për me kon e lumtur me trupin tem. Edhe qështu. Ju e dini që jam transparente me juve dhe çdo sen ja u tregoj. Nuk ju moj më shaft se qëra nuk po du në influencere tjera mi paragjykua diçka, se se cila e ka një sen vetin që nashta s'don mi ju tregu, o vlla, nuk don mi ju tregu, po ne kom vendosë që çdo sen që të bëj mi ju tregu juve, se për shembull nëse ju doni me bo vet, unë i tregoj se a ja vlen, a nuk ja vlen. Kështu që këto ishin gojlet e mia për sot.